Morning Riders, Justari Andy Kocci. Shmërgjit që ka gati, 20 Bakaj, god dëp, spektakular goli, Elis Bakaj, barazon Tirana, 2-2. Qfar goli ka shnuar Elis Bakaj, jo më kotë ju thashmi se nga tila distanca, nga tila pozicione, ka realizuar gjithmonë dhe ja dende në këto qaste për të barazuar sfidën, 2-2, spektakl gola është Elbasan Arena. Rikthehet qetësia edhe tek trajneri Gugash Magani. Shkon një dhe këtë ekzekutim të goditës dënimit nga ana Liz Bakaj dhe çon topin atje ku nuk mund të mbrindot Kotori. Duke tundur më pas rrjetën. Barazim 2-2 në Elbasan Arena, 31 minuta lojë, 4 gola. Më mirë se kaq nuk mund shkonte kjo sfidë. Ka mundur do të ruajnë avantazhin e dy golave lojtarët e Elbasanit. Topi i larguar nga Kalari, ka marrë pas Morina. Parti për trajnerin e Elbasanit, Muar Remdostin. Surrit, por lë është ndalur. Është ndalur, ka goditë dënimi në favor të Elbasanit. Goditë dënimi që do të kryhet nga ana e portierit Kotori. Toçi. Te prapa do të rrezikshëm tek Vogli. Bakaj. Morina. Provon të avancojë Elis Bakaj, është ndalur të erë, nuk ka faull. Shikoni dy lojtarët, teksa ka një bisedë, ka përshtypjen nuk ka qenë as pak i qetë, përsa për këtë toneve, Toçi dhe Bakaj. Morina. Simi Curit brenda zonës, kërkote i top nga në Basriut, pronda Maj Morina më pas, kjo goditje, mi kuadrat, ka përvuar Afrim Taku, shkon shumë për angolit avantajit skuadra Tiranës. Jede i tjetër, topi Morina si dzjetek Taku, që ka përvuar me të majten, Afrim Taku, i cili ka dhenë 3 pikët e fundit. Bardë e Bluve në ndeshën që Varstafës fituar 1-0 kundër skuadrës e Vllaznis. Ndajtë dojë ka arri vënja osore i përket Tiranës. Misë luet e minuta e 35 në këto qaste. Elbasani 2, Tirana 2. Këtë të ndeshën mjaftë të bugur. 4 gole nga 2 për shdo skuadrë. Kësa provojnë së rishë Bardë dhe Bluta, nësë për para. Alim njafti mirë i takut, krosimi, top ishtë nërprejën nga në Basriut. Ndodhë mirë mërëci Bynus, ishë mërëci Bynusit, por Gabon e umbet topin, për mëtëmër të shkaktonë një faull. Godit të dënimi, faulli e tumë Basriut. Nda je frim takut. Dhe reagime nga Stoli Bardë Bluve. Godit të dënimi për Tiranën, pra në topit është Reinaldo Kalari, do t'ita i që do t'kërësoj. Se duen dhe 10 minuta nga fundi pjesës parë.
që çka gati për kryer këtë goditje dënimi. Usibi i brenda zonës, grushton Kotori, o pas promon taku, krejtësisht e ka bërë tentative mes fushorit të Bardhë Blumëve. Akboj, ka ndërhyrë nga ana e Muçës, por vjen të mbajë topin Mirel Çota. Toçi, e ndjen pasimin tek Akboj. Shpendosët loja nga Gama tek Musta. Vetë kjo godinë nga distanca, është mbyllur mjaft mirë në momentin e fundit nga ana e Pashajit. Bylikbashi, kapësirën hezitonë, godas Bylikbashi, për ka një falë, ka një falë. Godinë të dënimi nga e distanca e largët, por dhe këtu rezikut e Gjelbasani është i lartë, sepse do të provoj Dorian Bylikbashi. Specialisti këtyre goditjeve të dënimit, por këtë rast distanca është pak më e largët. Gjithsesi në kohën kur lëndët e Partizani, kemi parë të realizoj dhe nga kaq larg Dorian Bylikbashi, autori të dy golave sot në këtë ndeshje për Elbasanin. I dha kryesimin 2-0, cilin Elbasani nuk ka arritur dot ta ruaj, sepse Tirana ka barazuar fillimisht me Muçën, pas me Bakajn. Nëse Bylikbashi godet, devion Frashëri! Godinë nga këndi. Rrezikshëm Bylikbashi afrohet golit të tretë personal dhe të tretë për Elbasanin për ta kaluar skuadrën e tij sërish në avantazh. Edhe një herë tjetër, ky është momenti i goditjes së dënimit, ekzekutuar mjaft mirë, por kaq i mirë ka qenë reagimi Stevi Frashërit. Në këndi shpovet Bylikbashi. Kryesimi Akboj e kthen drejt qendrës, devion sërish Frashëri. Nuk ka dashur të rrezikoj. Ka çuar topin në goditje nga këndje dytë e rradhës i Elbasanit. Kryesimi Bylikbashi, Akboj me kokë. Në këndje këtë erë është numri 15 Toçi. Kryesimi ti brenda zonës, ka një goditje të lehtë me kokë. Nga ana e Basriut ka kontrolluar Stevi Frashëri. Këto që dy ka qenë shok skuadre gjatë sezonit ka luar Basriut dhe Frashëri, që dy tek skuadra e Bylisit. Kalari. To përpara i Muçës, Morina. Shërbemja pinë në kranë, djatë avancon me shpejtësi dhe Kërçiku. Dy në zonës Kërçiku, provon të ndërgojë ato brenda zonës, por ka larguar Pisha. Një më pas të Gava. Shurë nga dalje Stevi Frashëri. Këllën me njërë topin dhe kë Antonio Pashaj. Curi. Në umbet topin Curi, ka marrë lojtarët e Elbasanit, mand të Mirel Çotës. Pron të mbaj vetë Çota, shërben saktësisht e Kakboj. Mundësi për skuadrën e Elbasanit, Malindi. Dyre zonës, në jonë të mbaj topin vetë Malindi. Hezitot në gudas, shërben një firë Çota. Tentativa Çotës, pret Stevi Frashëri. Kjetë qëndrore. E goditë Mirel Çotës. Fakt ata që kanë ndëshkuar sot Tiranën janë dy shtetar të Partizanit, Bylikbashi dhe Malindi, që fitoi penaltin në golin e dytë. Bakaj ka hapësirën për vonë. Shohim ka një devijim, sa duket do të kemi goditje nga këndi. Goditje nga këndi në favor të Tiranës. Do shkojë të krosoj numri 2 Reinaldo Kalari. Jemi në 5 minutat e fundit të pjesës parë. Shqipë se qëfar du të cilë kjo goditje nga këndi. Shqipë i Kalarit brenda zonës.
Topet i vjorë me kokë më pas, Kotori grushton. Me të përpara skuadra Tiranës, Kalari, dërgonë sërisht atë top, të këzona e Elbasanit, por largonë dhe njërë tjetër, rivënja nësore, Taku. Përsimi lartë, topi rëmuj, Muqa ka përduar të kthej, Luka ka dalë, por ndalon gjyshtari. Gjyshtari ka goditë dënimin në favor të Elbasanit. Nisi më prapa, në kryat të goditë dënimi Kotori. Malindi. Rritë në darë sërrisha e top Malindit, kjo goditje, e devijuar. Do të kemi një tjetër goditje nga këndi tashmë. Tjetër goditje nga këndi Elbasani, një skuadër totalisht e shëndruar sot. Qume Elbasani jave të kaluara, një skuadër që ndoshta mundë me lehtësi nga çdo kundërshtar për sot. Po arrin ta vërë shumë vështirësi Tiranën. Si brenda zonës, tjetër devijim, tjetër goditje nga këndi. Afrohet nga këndi numri 17 Dorjan Bylikbashi, autori dy goleve sot për Elbasanin. Është shumë pranë dhe tretit me një goditje dënimi. Simi Bylikbashi brenda zonës grushton Frashëri, më pas kjo goditje devijohet sërish. E treta goditje nga këndi Radhazi. Një vendimtar ai devijimi i topit nga ana Stivi Frashërit. Pasu shumë lojtar përpara dhe ka pasur tepër të vështirë për të parë se nga i vinda i top, gjithsesi ja doni që ta devijoj. Rusivi rrezikshëm, të largon Mario Morina. Pas të tare fundë është Pisha, këte prave dhe Kotori. E ullë me kokër qiku të kë Gentian Muqa. Curi. Pronë të avancojnë për pare dhe Pashaj. Vëtë e i kërsimit takut nga kraju djatë është blokuar. Marë të minutajt e Elbasanit. Bylikbashi. Këtë për para Akboj. Në këtë duel shpejtësime me Gantian Muqën. Ka rritur dalë fitimtar, kapiteni Bardë Bluve. Bakaj. Dobri të majtë e Kalari. Shqipet të pas dhe debat i këcuri, por vjenë ndërrinje të për te për e sakt e voglit. Qota, është i regull pozicioni, dhe gjithë nuk ka rritë të mbaj topin Mirel Qota, ndërrinje së sakt Gentian Muqa. Luan mirë në këtë pozicion të ri, sot Gentian Muqa. Dhe kësa ka rrisur duhet minuta fundit, dhe kësa i pjesët parë. Ka i ndërrytë ka buar, ka i ndërrytë ka buar nda i Gentian Muqës faul në favor të Bardë Bluve. Sibi lartë, nërgonë për momentë me Kokak Boj, por jesë është duhet, mund të mbulë Gërqiku. Sibi lartë i dërguar brënda zonës, me vështërsi Kotori, më pas largonë dhe vogli. Tu ka gjithë shka në kontrol, por tjeri shkuatrës Elbasani, Kotori, dërgonë me njërë për para top të kë Malindi, është me shpejt Kërqiku për të shkuar topin në rivënja nësore. Do të kemi 2 minuta shtes, 2 minuta shtes në fundin e kësaj pjesët par, pjesët par vërtet mjaftë në bukur, në 31 minuta loju shënuan 4 gola. Vënë në nësore i përket skuadrës e Tiranës.
Malaj. Topi gabuar I Arjen Malajt. Por gabojnë lojtarët e skuadrës së Elbasanit. Por kjo godinë drejt portës kontrollon Kotori. Ta mbajtë me afirë Bylik Bashi, ndërkohë që ka një faull ndaj Mirel Çotës, shkaktuar nga Antonio Bashajt. Godit të dënimi në favor të Elbasanit. Dhe po ta nisë me shpecilo e Bylik Bashi, por jo. Do ta përsëris një tjetër edhe godit të dënimi, sepse topi ka qenë në lëvizje. Te për I rituar dhe Guga Shmangani me tjetë. Topi Bylik Bashi I lartë, përvon në avancoj Musta. Nuk ka rinë do të... Jo, Jadel, Jadel të mbajtojnë mërënda vijeme. E këthen prapa. Ushtimi në kraun tjetër, e kontrolon topin Toqi. Ndërkohë mërënda zonës Akboj. Arrinë të mbajtojnë, e këthen më prapa. Kjo tentative Gavës, qëndrone. Më do të pjesa parë në Elbasan Arena, barazim 2-2, një pjesë parë vërtet mjaft bukur mes Elbasanit dhe Tiranës, pjesë e parë spektakolare me 4 gola shënuar, pjesë e parë në cilën Elbasani realizoi 2 herë brenda 3 minutave me Dorian Bylikbashin që shënoi në minutën e 21 më pas me penalti në minutën e 23, gjeti dhe golin e dytë, por sigurisht që avantazhi I dyfisht për Elbasan nuk zgjati shumë sepse Tirana reagoi, fillimisht duke shkurtuar diferencën e golave me anë të Gentian Muçës me kokë në minutën e 27, ndërkohë që Bakaj arriti të barazojë me një goditje dënimi pikërisht në minutën e 31. Mbyllet këtu pjesë e parë 2-2, do të kemi një shkëputje të shkurtër, më pas rikthehemi sërish bashkë me pamjet e drejtë për drejta nga Elbasan Arena.